Yeah, my dear, dear, so case to moon. Cruise the fuck up, fuck a man and all, man. Hey, man, crazy. Cenata. You're crazy, man. Yo, shit, man, ma ki u Pikachu, far tipi, man. Ja, vaj, fra Pikachu, unë një gëm. Qa na ki pluk tuk e far sa ore, qa ki e kështu, man? Qa, jo, fra, ki si e tu? Ki që ki mal? Krejt, është e jutja. Krejt, është e jutja. Këto me ka palion boba e mu. E bobës te me ka palion boba e vetë. Yes. E bobës te me ka palion boba e vetë. E bobës te me ka palion boba e vetë. Parimi mërë, e ka dole, prende sekund, prende. Baba jam, makalon, makalon, takalon, stakalon, makalon, baba jam, makalon, stakalon, takalon, makalon. Ta i gore, bab të emti, ha? Partipi mërë, këtë ma thuj kryt, man. Hey, shit, man! Pse s'ko internet kësajde, që ma kanë qitë këtë par sateliti këtu? Fucking Zombieland. Hesë, hesë, bojmë një grill, hesë. Hesë, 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 varuva, kësë këmë hungër kërgjë. Oh, no, man, sorry. Nuk jam kanibali nëse kur jo. Kongo, shisha bora kësa e të nekun. Shish me qatë. Uj për më në në? Jo, mërë qëfar uj, man. Pa kësi me shlof, a kësi me tobacco, man. Drug! Ti, drugi ash. Djo di jem. Oh, man! Ma ke thy shpinën. Fuck you, man!